Jemi rikthyer në studio, po flasim për zgjedhjet e vitit të ardhshëm edhe për luftën e partive për sa më shumë mandate. Tani, në këto pak minuta që na kanë mbetur, në fakt, një pyetje kam unë. Me aq sa diskutuam deri tani, Manjani tha, nuk ka zgjedhje, po ka votime. Manjan, po, ka zgjedhje apo rezultati? Edhe unë ashtu e mendoj, po e thash. Mi po, rezultati dihet që tani, apo... Rezultati i votimeve është i thjeshtë, votat do shkojnë te më i forti. Patjetër që dhe më i forti është pse? Patjetër, po kjo është votë. Votë, këtu është dallimi i votës në zgjedhje. Mirë, Pushka. Ju Edi Rama, të paktën me sa dolën lajme në media, ka shprehur shqetësim për rritjen e fashës elektoratit gri. Është vërtet? Jo, ka shprehur shqetësim. Ne kemi sondazhet tona, të cilat në fakt i bëjmë në mënyrë të herpashershme, dhe logjika është që në zona të ndryshme, gjithë së kushi merr ato rezultatet e veta, dhe këtu vendosen dhe piketat e objektivave, kështu që ka ulje ngritje gjithmonë elektorate, ne bëjmë analizën e ulje ngritjeve për të kuptuar sa vota kemi pas, do mbajmë atë nivel, sa do e rrisim, prandaj dhe kjo, si analizë i shërben edhe strategjisë tonë elektorale. Ne kemi shumë çështje që i diskutojmë në kuadër të organizimit të partisë, patjetër elektorati gri ka qenë një target i joni, sepse për të shtuar vota, tek ai elektorat do duhet punuar më shumë, përveç se do mbash votën tradicionale të partisë, dhe sigurisht do duhet ta zgjerosh atë në rastin konkret, pa diskutime edhe diaspora do të jetë një mundësi. Por këto janë analiza që ne si bëjmë sot, ne i bëjmë në mënyrë konstante të her pas hershme. Jo vetëm në fushat elektorale, i bëjmë kur mbaroj një palë zgjedhje, e deri sa vinë zgjedhjet e tjera, sepse na duhet të njohim sjelljen e elektoratit dhe kuptojmë pse mund na ketë rënë mbështetja në një grup të caktuar të shoqërisë, pse kush ka qenë arsyeja, dhe çfarë duhet vjet në pushtet, janë një arsye apo skandale që ka ndodhur, janë një arsye për tu? Në fakt, ne nuk kemi rënje nga sondazhet. S'keni fare? Nuk kemi, sepse ja u thash edhe një herë. Jo, po shikoj. Kjo është legjitime. Po jemi një minutë se ta shpjegojmë dhe logjikën e kësaj. Nuk ka logjikë, po pse? Jo, thash edhe një herë. Qytetarët japin besim, po përveç kësaj që thot Manjani. Kjo është foto, që mos ta bëjmë debat. Ke ironike këtë Manjani. Po ka shumë ironike, prandaj po e lë. Ka një Barcelonë për këtë fotografi. Pra, kur merr besimin e votës, ato votë duhet dish ta mbash. Në momentin që ajo votë bie dhe të del nga sondazhi që të ka rënë, do gjesh gjithë arsyet pse dhe do përpiqesh të shohësh. Patjetër që vota kur bie, bie edhe nga gabimet që shihen në qeverisje dhe do duhet ta riparosh atë gabim. Dhe ne këtë aftësi kemi, që e kuptojmë ku janë gabimet dhe marrim masat për të korrigjuar atë gabim dhe për të punuar në atë drejtim. 40.000 në punës publike janë shtuar, thotë Manjani, për të korrigjuar. Për të korrigjuar këtë gabim. Duhet të vish në komision ku raporton Departamenti i Administratës Publike. Alera ato po ato. Dhe të shohësh se si është raporti i të punësuarve me vakancat dhe me sfidat që kanë. Është shumë kollaj të flasësh kështu. Jo, jo, raportin punësuarve të komisionit shërbimit civil nuk arrin, mos janë me kontratë apo. Po, ndryshe nga ju kam një problem. Do ishte më mirë në fakt mos i kisha dhe mos i lexoja ato që lexoj. Do isha ndoshta më e thjeshtë në debat ashtu siç jeni dhe ju, por po ju them edhe një herë që kjo është situata. Jo, është një zgjidhje, mos po them, e keni zgjidhje. Është pra, ka rënë një grup interesi që është grupi i punësuarve nga partia. Po, shtojnë vendet e punës. Zgjidhja është kjo.